Ore, diti sa le kam kursyerun që kur ambulans ke dina. Sa ke kursyer? Kari, na zes kam kursyer. Po pse? Se diela ku i prish. Po të grindu ani ty. Ore. Çaka. Po ti. Çaka, wo. Ha mor çaka. Pa ti. Sa mor. Wo, çaka buri dhe fol. Ka polic para vllai. Ku i ke polic ato lot të bëjnë sy të? Ku janë? Polic që. Po ku alla se nuk shoh? Ja ku është aty mbas shkureve, she. Oh, si ku çanka. Si si rifis der. Kurve. Ti deri nenën ti. E, po mira qa nga plasi karin, aj kalojmë drejt si kardera. Po qa të kalojmë, burë, unë kam gjitha do gjoba pa paguar. Si dhja bëjmë nani? Hajde, hajde ikim këtej më mje. Hajde ikim këtej se po na bje qata ndje, alazi. Unë ti bje drejta, qatë më dalojmë. A si do të shikojë, burë? Po unë s'kam kolla udime e që vajtëm. Jec, erda. Hajde, o i bje nga bikalimi. Kemi pse i hymë të lashe. Sa kurven si mëri atë. Sa kurven si fshien kurvat, e? Shumë fizdera janë. Pa shiko mos këthet. E pa shes pa merak. Po qaj pe alla me, bythe pe. Këthej kohën. Kure po e shumë e pasyra, bur jes pa merak. O te qa kurven. O qa ka alla? Pra polica, bur, pra polica në qanë këtë. Polica kurva. O që nga bashkimi alla, ajde se e njohun me një pesë që i bën zborti. Apo se shaj? He? He? Jo, ai që nga, haj.